Situata me virusin korona në regionin e Gostivarit po shkon drejt stabilizimit. Me fillimin e dhjetorit intensiteti për hapjes së virusit u zbe dhe ul ndjeshëm numri të infektuarve, ndërse u difishua numri të shëruarve. Ky fakte ka relaksuar situatën edhe në spitalin e Gostivarit, sidomos në reparte që janë vënë në dispozicion të shërimit të pacienteve me COVID. Kështu bën të ditur drejtori këtij institucioni shëndetësor Jakup Jakupi, i cili thekson se përvojë trajtimi gjatë periudhës që e lan pas, i ka bërë ata më të përgatitur dhe më të sigurt për t'u ballafaquar me çdo situatë eventuale që mund të vijë në shprehje. Për momentin, shton ai, të hospitalizuar janë 58 pacientë infektuar me COVID-19, ndërsa vendet të lira ka edhe për 17 të tjerë. Fatmirësisht llogaritet që numri më i madh i pacientëve e kalojnë këtë virus në kushte shtëpiake, me simptoma të lehta apo fare pa simptoma. Të java që kaloi, domethënë ishin shpresëdhënëse, parasysh se numri i të sëmurëve pak a shumë u zvogëlua, rasti i të vdekurve gjithsesi është zvogëluar dhe numri i të shëruarve ka arritur domethënë të dyfishohet për çdo ditë dhe kjo na jep një kondicion. Me po duke pas parasysh se gjatë gjithë tyre muajve ne kemi kryuo më, dhe më thonë, përvojën e nevojshme, dhe shpresoj se do t'ja dalim me sukses deri në fund pandemis. Për momentin i kemi 58 pacientë të shtruar, 17 krevat të lirë, dhe mundohemi që në mënyrë kontinuale, dhe më thonë, ti shërbejmë pacientën. Gjatë ditës së djeshme në regionin më të gjerë të Gostivarit, ku bën pjesë edhe komuna e Vrapçishtit dhe ajo e Mavrovës, u regjistruan vetëm 17 raste të reja, ndërsa 45 persona u regjistruan të shëruar. Numri i përgjithshëm i pacientëve të prekur nga ky virus që nga fillimi i pandemisë në këtë region ka arritur në 3162, prej të cilëve 2291 janë shëruar, ndërsa 739 mbetet numri i rasteve aktive. Për çdo eventualitet, në afërsi të repartit infektiv, po përgatitet edhe COVID spitali modular, i cili do të ketë një hapësi prej më shumë se 400 metra katror. Ky spital modular do të ngritet së shpejti mbi bazamentin ish objektit të dializës, i cili tashmë është rënuar. Pas pandemisë, kjo hapësirë do t'i mbetet spitalit për të përshtatur për nevojet e veta dhe të pacientëve.